Askush tjetër nuk na ka dhënë materiale të përgjuara dhe apeloj përsëri si në raport, nëse dikush ka materiale të përgjuara, leti dorëzoj tek ne. Kur ka të bëj me materialet e përgjuara që ka Prokuroria themelore, kemi kërkuar që ato të dërgohen në adresën tonë. Ata akoma nuk na i kanë dhënë. Kemi numra të cilat flasin për materiale që opozita na i ka dhënë. Dhe janë gjithsej në 619 faqe, nuk ka transkripte.